Shkollës profesionale Kolin Gjoka në Lezhë janë rikthyer problemet. Punimet për rregullimin e shkollës duke të jenë ngadalësuar dhe shkak i tyre është bërë përfundimi i kontratës së supervizorëve të punimeve. Drejtori i shkollës Bardhe Gjonaj në lidhje me situatën e krijuar është prehur se punimet do të përfundojnë brenda afatit, duke shtuar se është gati edhe mobilimi i saj. Punimet po ecin me ritme të mira, edhe pse fillimisht ishin me ritme shumë të mira, por për pak ditë një ngerç fare i vogël, që ka gjetur zgjidhje, përfundoi kontrata e supervizorëve dhe tani po rinovohet. Megjithatë, edhe pse kontrata ka qenë e përfunduar, nuk është se firma zbatuese ka ndërprerë punimet, por ka zhvendosur drejtimin e punimeve. Jemi të sigurt që në muajin shtator të vitit shkollor pasardhës të gjithë do zhvendosemi atje dhe kushtet në atë shkollë do të jenë optimale, do të jetë njëra ndër shkollat më të mira në vend. Rinovimi i kontratave të supervizorëve ka qenë diçka e paralajmëruar, edhe pse situata është lënë deri në këtë pikë.